Pasojësi i Arben Krajës në krye të SPAK, Altin Dumani, ka lindur në Dibër. Ai është 48 vjeç dhe ka nisur punë si prokuror në vitin 1999, fillimisht në Sarandë, ndërsa në vitin 2000 drejtoi prokurorinë e Tropojës në një periudhë problematike. Altin Dumani ka drejtuar edhe task force-ën që u ngrit vite më parë për hetimin e korrupsionit apo të ashtuquajturve jakave të bardha. Dumani ka qenë pjesë e grupit të prokurorëve që hetuan tragjedinë e Gërdecit dhe kërkuan dënime për 29 të pandehur. Altin Dumani ishte propozimi i Arben Krajës edhe për zëvendës të tij, zgjedhje që mori edhe pëlqimin e trupës së prokurorëve të SPAK. Gjatë tre viteve të fundit, ai ka hetuar rreth 100 çështje me mbi 200 persona të dyshuar. Prokurori Dumani po heton edhe çështjen e tjetërsimit të tokave në Gjirin e Lalzit, rastin e mjekut kardiokirurg Edvin Prifti që akuzohet për korrupsion, si dhe dosjen e vrasjeve të bujshme të vitit 2005, të Vajdin Lames dhe Klodian Saliut.